Këto janë rreziqet shëndetësore që ju shkakton gatimi me gaz. A e dini se gatimi me gaz mund të bëj ajrin brenda shtëpisë tuaj deri 5 herë më të ndotur? Ky është rezultati hulumtimit publikuar në The Guardian i cili hetoi rreziqet shëndetësore të shkaktuara nga përdorimi i sobave me gaz. Sipas një studimi u gjetë nivele të larta të ndotjes në ambiente të mbyllura si për shembull në shtëpi. Studimi u krye nga një grup kërkimor nga Instituti Rock Mountain që luftonte në mbrojtjen e mjedisit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gatimi me gaz çliron shumë emetime të dioksidit karbonit dhe monoksidit të karbonit në shtëpi, një situatë rrezikshme veçanërisht për më të vegjlit në familje. Gjithashtu, sipas The Guardian, raporti vërtetoi se fëmijët që jetojnë në shtëpi ku përdoret soba me gaz kanë 42% më shumë gjasa të vuajnë nga astma. Emetimi i dioksidit azotit mund të jetë gjithashtu përgjegjës për përkeqësimin e sëmundjes të tilla si sëmundja kronike obstruktive pulmonare si dhe të jetë lidhur me problemet e zemrës, diabetin apo edhe kancerin.